Të zgjidhësh konfliktet larg dyerve të gjykatave është një mënyrë jo vetëm e mirë, por edhe më pak e kushtueshme. Ndërmjetësimi është parë si një nga alternativat më të mira, ku nëpërmjet këtij procesi, ndërmjetësuesi, i cili është pala e tretë, ndihmon palët në konflikt në një përpjekje për të arritur një zgjidhje të pranueshme mes tyre. Është procesi më i mirë për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve tregtare, konflikteve brenda familjes, si dhe marrëdhënieve juridiko-civile. Prej vitit 1999, në vendin tonë është krijuar Instituti i Ndërmjetësimit, por nuk ka pasur një traditë të konsoliduar që të garantonte profesionalizëm dhe efektivitet në procesin e zgjidhjes së mosmarrëveshjeve ndërmjet palëve jashtë dyerve të gjykatave. Ndërsa sot, edhe pse numri i ndërmjetësuesve është duke u rritur, ende nuk ka marrë zhvillimin e duhur si proces. Shumë qytetarë shprehen dyshues tek ndërmjetësimi, nga ana tjetër jo të gjithë kanë dëgjuar për të. Kështu është e nevojshme një strategji e tërë për ndërgjegjësimin e popullsisë për këtë proces të ri, për të pasur një realitet me sa më pak konflikte me zgjidhje të shpejta të mosmarrëveshjeve. Nga ana tjetër do të kemi sa më shumë shpenzime të kurshyera, si pasojë e përgatitjeve të dokumenteve të shumta, të noterizuara, pagesës së avokatëve, shpenzimeve të gjykatës e të tjerë. Shtetet e zhvilluara si Britania e Madhe, SBA, vendet skandinave, për të shmangur këto fenomene, e kanë kthyer ndërmjetësimin në zgjidhje optimale, më afër palëve në konflikt dhe si një rrugë për të eliminuar gjykatën. Askush nuk humbet gjë nëse provon të zgjidhë konfliktin me anë të ndërmjetësimit përpara se t'i drejtohet gjykatës. Prej vitit 2011 është krijuar edhe kuadri ligjor kombëtar për këtë proces, që parashtron jo vetëm kushtet e ndërmjetësimit, por edhe kriteret që duhet të plotësojë ndërmjetësuesi, pasi ndërmjetësues nuk mund të jetë kushdo. Kërkohen kualifikime dhe trajnime profesionale për t'u licencuar si ndërmjetësues e më pas për të ushtruar aktivitetin. Por nëse ndërmjetësimi sjell shumë të mira publike, atëherë çfarë duhet bërë për të funksionuar si duhet ky proces? Mirëmbrëma, mirë se vini të gjithë në emisionin Urbanika. Sot do të flasim për një tematik e cila gjithnjë e më shumë gjatë kohëve të fundit kemi filluar ta dëgjojmë. Një mënyrë e zgjidhjes së problematikave të konflikteve mes palëve jashtë dyerve të gjykatave, por nëpërmjet ndërmjetësimit. Dhe ata që e kanë iniciuar tashmë të gjithë këtë proces janë juristë në profesionin e tyre dhe ne do ta zbulojmë përgjatë emisionit Urbanika pse kanë zgjedhur të kryejnë një aktivitet të tillë, është ai i vlefshëm ose jo, ka filluar të funksionojë mbi të gjitha ose jo, çfarë të mirash sjell e nëse ka edhe efekte negative. Do të bisedoj sot në studio pikërisht me juristë të cilët tashmë quhen ndërmjetës. Është sonte me mua në studio zonja Iris Çekani, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zonja Çekani, është sonte me ne Loren Liço. Përshëndetje, mirë se keni ardhur zoti Liço. Ersida Teliti, përshëndetje, mirë se keni ardhur zonja Teliti, si dhe Alban Duraj. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Të gjithë juristë dhe të gjithë ndërmjetës. Avokat dhe ndërmjetës. Por ndërkohë kemi edhe zotin Agim Loci, i cili ndoshta nuk është jurist i mirëfillt, por prej vitesh kryen pothuajse një proces të ngjashëm për pajtimin e gjaqeve në Shqipëri, që është një fenomen jo pak i ndjeshëm dhe i prekshëm për sa i përket dramave, sidomos në veri të vendit. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Më thoni, ju lutem, çfarë është ky lloj procesi që ta kuptojmë si fillim? A duhet ta shohim si barr apo si një mënyrë të re lehtësimi? Zonja Çekani? Mendoj që krijimi i dhomës së ndërmjetësimit apo hapja e një fushë të re për të ndërmjetësuar ose për të zgjidhur në një mënyrë sa më efektive dhe më të shpejtë është në ndihmë dhe të proceseve gjyqësore tashmë, jo për fajin e gjykatave, por për shkak të ngarkesës totale që ato kanë.
nuk është një hapiri që bëhet në këtë fushë dhe ka hapësirat e veta shumë më liberale nga sa ka, pa dashur të fyej kolegët ndërmjetës që janë dhe avokatë, që normalisht ne nuk jemi duke u marrë punën në thonjza, apo ata vetë profesionit të tyre, jep një zgjidhje më komode dhe më reale, më të shpejtë, qoftë nga ana materiale, qoftë nga ana e zgjidhjeve. Duke shkurtuar ato që ju thatë në parahapjen e këtij emisioni, shkurton rrugët dhe kohën, që është shumë e çmuar në ditën ku jetojmë. E qartë. Zoti Miço? Atëherë, ndërmjetësimi në fakt si një alternativë e zgjidhjes së mosmarrveshjeve ka ardhur si nevojë tek ne, jo si vendi i parë, domethënë që lindi, sepse ka një traditë pothuajse të gjatë në fakt për mendimin tim në vendin tonë, po është një profesion relativisht jo me një histori të gjatë dhe në botë jashtë. Ndërmjetësimi në fakt bën atë që ne e quajmë ndryshe arritjen në një ujdi të përbashkët të personave që janë në një konflikt të caktuar. Sidomos në konfliktet civile, por jo vetëm, edhe në konfliktet penale, ndërmjetësimi shkurton jashtëmase shumë kohë, shkurton jashtëmase shumë mund, në qoftë se do të shikohet, siç e përmendi dhe kolegja parafolse, si një mundësi e marrjes së punës nga ana avokatëve. Unë si avokat personalisht them që nuk është një gjë e tillë, sepse në qoftë se do të isha duke ushtruar profesionin e avokatit, dhe do të ishte një mundësi e zgjidhjes së konfliktit që unë jam duke shqyrtuar, ndërmjetësimi nuk ka as edhe një pengesë dhe as edhe një dëm tek avokati për këtë procedurë. Avokati njësoj e merr shpërblimin e tij në qoftë se arrin një zgjidhje, qoftë kjo nëpërmjet ndërmjetësimit, qoftë kjo nëpërmjet zgjidhjes në gjykatë. Po, shkurtohen procedurat apo jo? Shkurtohen procedurat, shkurtimi i procedurave do thotë dhe shkurtim të kostove? Dhe shkurtimi i kostove si për avokatin dhe për personat që janë në një konflikt. Marrëveshja e ndërmjetësimit është një titull ekzekutiv i barabartë me një vendim gjykate të formës prerë, barabartë me një vendim gjykatës lartë apo vendim të gjykatës apelit që është i formës prerë, është një nevojë që ka ardhur shumë natyrshëm në shoqërinë tonë dhe shpresojmë që të marrë sensibilizimin e duhur në të gjithë ata persona që përballen dyerve të gjykatës, sepse shumë konflikte nuk e dinë që ekziston një mënyrë e tillë e zgjidhjes së mosmarrveshjeve. Shkojnë për inertësi sepse s'kan se si ta zgjidhin ndryshe një konflikt. Është ndërmjetësimi ai që do të japi një zgjidhje, më thënë edhe kësaj pjese të individëve. Zonja Teliti? Ndërmjetësimi është një mënyrë jashtëgjyqësore për zgjidhjen e konflikteve, ku kemi palët edhe një prezencë në një personi të tretë i cili është ndërmjetësi, i cili futet në këtë lojë mbi bazën e vullnetit të lirë të palëve, që do të thotë janë palët ata që zgjedhin ndërmjetësi. Do të këshilloja të gjithë personat që të përdorin ndërmjetësimin si mënyrë për të zgjidhur të gjitha konfliktet e tyre. Sigurisht që ligji për ndërmjetësimin, që është ligji numër 10385, i shkurtit të vitit 2011, një ligj i cili ka shfuqizuar një ligj të mëparshëm për ndërmjetësimin, i cili ka qenë në vitin 2003, e parashikon në mënyrë eksplicite drejtën të palëve për të zgjidhur ndërmjetësit, përcakton dhe fushën e zbatimit, pra cilat janë kategoritë e mosmarrveshjeve që mund të zgjidhen me ndërmjetësim. Në vijshmëritë atyre që thanë kolegët parafolës dhe sigurisht edhe të Lorenit, do të thoya që në fakt nuk është se merret plotësisht puna e avokatit, sepse qëllimi kryesor i avokatit është që të zgjidhë çështjen dhe pikërisht avokati mund të përdorë të gjitha format për realizimin e funksionit apo qëllimit të tij, pra të kënaqë interesat e klientit. Dhe nëse zgjidh ndërmjetësin, do të thotë që ka zgjedhur mënyrën më të mirë të mundshme për të edhe për sigurisht për palët që janë në konflikt. Ka shumë avantazhe, ka shumë favore, të cilat mos t'i themi që në fillim të programit, sepse ka shumë gjëra për thënë për ndërmjetësimin. Alban Dura, si mendon, ju bën ju avokatëve më pak fitues, le të themi, për sa i përket çështjeve monetare? Çështja e ndërmjetësimit. Pra fitoni më pak, duhet të them. Përderisa unë përveç licencës avokatit kam dhe atë të ndërmjetësit, pra e ushtroj si profesion, as pak nuk më bën më pak fitim prurës, pasi ligjin e na i lejon, ose më saktë ne mund ta ushtrojmë të profesion lirisht, ashtu sikurse edhe kolegët e tjerë cilët nuk janë avokat. Pra edhe ne jemi të interesuar që në momentin kur na vjen një klient, jemi të interesuar që aty në radhë parë të zgjidhim problemin për të cilin ai është paraqitur në zyrën tonë, dhe
Së dyti vjen edhe përfitimi financiar për të cilën ne kemi dalë në treg dhe kemi dalë që të punojmë. Më mirë një çështje e cila zgjidhet, të tre palët ngelen të kënaqur, pagesa mund të jetë më e vogël se që ne mund të merrim domethënë gjatë ndjekjes së një gjyqi në shkallë të parë ose në apel, por ama ne Pra diçka humbisni në gjithë këtë histori. nuk humbasim nëse do bëjmë një bilans, domethënë sepse mund të bëjmë shumë ndërmjetësime, të zgjidhim shumë mosmarrveshje, ndërkohë që me kohë, me kohë më të shkurtër zgjidhim më shumë, se edhe koha domethënë është e vlefshme dhe ne avokatët ose ndërmjetësit domethënë kohën e kanë shumë të vlefshëm. Edhe duhet parë në këtë prizëm. Mirë, por nuk është se ndërmjetësimi nuk ka ekzistuar ndonjëherë në Shqipëri, apo jo? Zoti Loci. Unë me sa mbaj mend. Ju ndiqni madje një profesion që ju ka lënë të trashëguar nga gjyshi dhe nga babi. Nga pema e familjes tuaj. Unë them që çdo proces ndërmjetësimi ka procedurën e tij. Unë i përshëndes për nismën e marr, sepse në këtë rast hiqen dhe ato të ashtu quajtur pleq. Kemi edhe të ashtu quajtur pra pleq duke hyrë në ndërmjetësime. Shpesh herë më shumë janë ndjerë jo mirë dhe jo duke zgjidhur. Unë drejtoj një institut, gjithë cilën e kanë ndjekur nga mediat kombëtare dhe ndërkombëtare. Kam dhe këshilltarin ligjor, jurist, jam dhe vetë me profesion jurist. Po jo, ashtu siç e tha dhe ju, shumë i dhanë pas kësaj dege, pra kam zgjedhur diçka tjetër, ndërmjetësimin, pajtimin e familjeve. Ky institut studion dhe mbi këtë fenomen për parandalimin e konflikteve. Misionarët të gjithë që ne kemi të trajnuar në mënyrë shumë dhe koordinojnë punën sipas çarqeve. Kjo e re është quajtur shumë e domosdoshme për komunitetin dhe diçka e mirë për të shërbyer të gjithë atyre që janë të prekur nga konfliktet. Jam thirrur nga kryetari i dhomës ndërmjetësuesit Zonja Vdylle. Ka marrë pjesë me ftesën e saj për të qenë dhe pjesë duke dëgjuar në një takim pak para se mbyllet viti 2013. I kam përshëndetur për nismën dhe uroj që këto të ecën gjithë së bashku, se çdo fillim është i vështirë, edhe për mua ka qenë shumë e vështirë kur e kam nisur për herë të parë ndërmjetësimin, ka qenë krejt rastësi për mua. Them që ju uroj vetëm suksese, sinqerisht, për punën që kanë, nuk është kaq e lehtë të ndërmjetësosh, ky është një ndërmjetësim ndryshe nga joni. Ne jemi misionar dhe fjala misionar është goxha e madhe për të arritur pajtimin mes dy familjeve, të përshtunguar dorën e pajtimit, jo vetëm për familjet që janë të prekur nga fenomeni i gjakmarrjes, por kemi parandaluar dhe konflikte, vazhdojmë të bëjmë punën tonë, do jem gjithmonë pjesë mbështetëse e këtyre. Me disa nga ndërmjetësuesit kemi arritur me fjalë që ato kanë dëshirë të takohen her pas here për të marrë disa sugjerime, sepse siç e thash më parë, çdo fillim është i vështirë. Por është mirë që edhe më vjen shumë mirë mos përmend emri fjala më kanon. Jemi në vitin 2014 dhe është një turp. Unë asnjëherë se kam përdorur kanunin. Ajo është një vlerë historike që mbetet në muze. Sot kemi shtetin e së drejtës, policinë e shtetit. Kështu që besoj që këto me nismën e tyre them që do ecë përpara dhe ju uroj me suksese edhe them që të gjithë bashkë të punojnë. Po, por kur të vijë ai moment që gjithë ne ta kemi kuptuar kaq mirë funksionimin e strukturave dhe mekanizmave ligjor, atëherë nuk do të jetë më nevoja për të patur misionar të paqes apo edhe për të patur ndërmjetës. Unë them që për mua e kam shprehur edhe herë të tjera, nesër të mbyllet, mos të ngjohet fjala më konflikt, gjakmarrje apo akmarrje. Por them që në gjithë shtetet e Europës, Ballkanit, sipas studimeve që kemi bërë, ka pasur të tilla dhe vazhdojnë të ketë, ka ndërmjetësime, pra vazhdojnë dhe ne po marrim një shembull të Europës me këtë hapjen e kësaj dege. Po. Dhe them që do ecim përpara, kurse problemi i misionarëve vazhdojnë në terren, siç e dim, veriu, jugu ka nevojë më shumë se kurrë, do kërkojmë ndihmën e këtyre. Patjetër, pse jo? Dhe bashkëpunimi sa ne kemi lidhur një akmarrëveshje dhe bashkëpunimi me dhomën e ndërmjetësuesve për ta zbatuar me korrektesë mes dy palëve, ashtu siç kemi lidhur edhe me avokatët penalist, me avokatën e popullit, pra mbi bazën e një akmarrëveshje bashkëpunimi. Instituti me dhomën e ndërmjetësuesve. Urojmë që të punojmë gjithë së bashku
ta ndihmojmë dhe ta mbështesim njëri tjetrin, dhe kjo është, them që një fillim i vështirë, po do ketë një sukses, gjë të cilët të hiqet ajo fjala gjakmarrje. Këtu jam unë për atë sens, që është vërtet një nismë shumë e mirë dhe diçka që funksionon e do funksionojë shumë mirë. E qartë, por nëse në rastin e gjakmarrjes, ju ndoshta mund keni edhe raste për të treguar kur keni patur momente të arritjes së ndërmjetësimit. Nuk e di në rastet e tjera, për çfarë futen më shumë në konflikt shqiptarët? Konfliktet më të dukshme janë konflikti pronës. Prona. Është problemet familjare midis çiftit. Ndarja e pronësisë mbas një ndarje civile të le themi të fuqishme, pas një zgjidhje martese të fuqishme apo me problematike. Duhet dhënë të kuptohet, sidomos teleshikuesve apo personave që janë të interesuar, që kjo është një veprimtari jashtëgjyqësorit. Për sa na përket neve si ndërmjetësues të tërëve, avokat, jo avokat, sepse ka një gjë që ndërmjetësues nuk është e thënë që të jeni brenda gjyqësorit apo të keni një diplomë të juridikut. Ndërmjetësues, po marrim tre pasazhet kryesore që përfshin ligji, të jesh mbi 25 vjeç, të kesh arsimin e lartë dhe të kesh kryer një trajnim, një studim, një pas universitar që të futet në shpjegimin e ndërmjetësimit apo të kesh kryer veprimtari të këtij lloji të një niveli të vlerësueshëm tashmë nga dhoma, sepse më parë ishte vetëm Ministria e Drejtësisë, por që ky komision licencimi më pas e vlerëson këtë të vlefshme apo jo për t'i dhënë licencën ndërmjetësuese dhe pastaj fillojnë hapat e tjera ligjor si për çdo biznes tjetër. Domethënë, gjë e parë, duhet të bëjmë të qartë që ne jemi një veprimtari jashtë gjyqësorit. Domethënë shpesh herë un kam një shprehje time private, le të themi mes miqve që them, ne i trembemi të bijmë çik derës të gjyqësorit apo të zyrave. Ndoshta këtë frikë ne me këtë si ndërmjetësues do t'ju heqim. Jemi pak më afër personave publik, jo gjyqësor. Nuk jemi aq i rënd në këtë profesion. Ka vlerat e veta pasi një konflikt prone që nuk do të shkojë në dyert e gjyqësorit për shumë arsye familjare. Mos harrojmë që ne shqiptarët akoma kemi fjalën turp se pronë vriten njerëzit në Shqipëri. Vriten. Atëherë hyn ndërmjetësi tjetër. Kalojm tek zoti Loci apo tek institutet apo institucionet që janë në bazën si zoti Loci, që kanë bërë goxha, ose kemi konfliktin raste të sakta që i ka pasur gjykata e qarkut të Durrësit, që ka drejtuar ndërmjetësuesve, piles mund të flasin fare mirë Loreni me Ersidën apo Albani. Ka raste apo Gjirokastra që mbahet si më e vlerësuara dhe nga projekti Xhas që ka mbështetur krijimin e kësaj dhome apo të ndërmjetësimit pothuajse në gjithë këto vite para se ne të dilnim sipas ligjit në fuqi. Ideja është e tillë që rastet në Gjirokastër fillojnë që nga pronësia, po e marrim si një shembull, sepse raste kanë në gjithë Shqipërinë. Ka që nga pronësia tek zgjidhja e çështjeve familjare që do të thotë. Në momentin që ti merr kujdestarinë e një fëmie, rasti i fundit që kishte qarku dhoma e Gjirokastrës ishte që zgjidhja e një martese kishte sjell konfliktin e dy prindërve për fëmijën. Fëmia kishte 8 vjet që nuk shikohej nga babai. Dhe është kërkuar ndihmë zyrës multifunksionale në Gjirokastër që mbështet nga zonja Idrizaj, që të arrinte një marrëveshje midis tyre dy palëve. Ndoshta në një emision tjetër do kemi hapësira që t'ju sjellim raste konkrete nga persona që kanë përfituar nga ky benefit. Është shumë e rëndësishme për ta kuptuar që a ka raste të zgjidhura apo po flasim për një projekt që është ende në ajër. Po janë 483 raste të zgjidhura vetëm gjatë 2013. 483 raste të zgjidhura. 483 raste gjatë 2013. Gjatë 2013. Kush i ka të dhëna? Po. Atëherë, unë jam ndërmjetësi që nga viti 2009 dhe kam bashkëpunuar me projektin Just to Side dhe me zotin Rasim Gjoka, ka qenë pikërisht fondacioni për zgjidhjen e konflikteve dhe mosmarrveshjeve dhe ka qenë një projekt i tyre. Domethënë ne që përpara se të merrshim licencën si ndërmjetës, sepse ligji ka hyrë në fuqi në 2011, ka ekzistuar ndërmjetësimi dhe ky projekt ka qenë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës. Dhe së bashku me disa ndërmjetës tjerë kemi zgjidhur çështje civile, çështje familjare, çështje tregtare, madje ka pasur dhe disa çështje penale, kryesisht janë të zgjidhura në bashkëpunim me shërbimin e provës. Më tregoj një rast të veçantë. Rast të veçantë, atëherë kam zgjidhur martesën. Po? Kam zgjidhur martesën ndërmjet dy bashkëshortëve. I ke ndarë? Përveç se i kam darë, kam zgjidhur të gjitha pasojat e tjera juridike, që do të thotë, se pari bashkëshortja ka vendosur që të marrë po prandaj me kontekstin ndërmjetës, ndoshta duhet të kishim kuptuar që mund të bashkoheshin. Po, dakor, por atëherë pas zgjidhjes së martesës janë disa pasoja të tjera juridike, siç është fëmia, mund të jetë prona.
Ti ke ndarë apo ke bashkuar? Nuk kemi pajtues, mos ngatrojmë Po pra, pajtimin me kjo është. ndërmjetësimin. Pas zgjidhjes së martesës, Ajo që ne duam të bëjmë sot këtu dhe qëllimi për cilin kemi ardhur që personat, individët, personat që janë në konflikt, kushdo që ka një konflikt, të vi dhe të trokas me njërë në derën e ndërmjetësit, pa shkuar më parë në gjykatë. Ne kemi funksionuar deri në këtë kohë në përputhje me gjykatën. Të lutem bëj një pyetje. Nëse ati i rrezikohet jeta dhe i kërcënohet jeta, te zyra e ndërmjetësimit duhet të drejtohet? Për sa i përket çështjeve penale, ligji për ndërmjetësimin e ka parashkruar në mënyrë eksplicite që jo të gjitha çështjet me karakter penal. Janë vetëm ato çështje të cilat ndiqen pra me iniciativën e të dëmtuarit akuzues ose me për çështjet të cilat sikurse janë plagosje apo vrasje. Atëherë këto janë çështje që ndiqen kryesisht nga prokuroria duke pasur parasysh. Pa plagosje, vetëm thjesht i kërcënohet jeta dhe ka një konflikt, ka arritur deri në jo më plagosja, një konflikt të lehtë. A mundem të zgjidhim? 59 i kodit penal janë të gjitha ato lloje veprash penale që në fakt përfshin janë kundravajtje penale që përfshihen zakonisht në atë dispozit, të cilat mund të zgjidhen me anë të marrëveshjes së ndërmjetësimit. Çfarë ndodh nëse zgjidhet një mosmarrëveshje e tillë tek ndërmjetësi? Nuk merr titullin i dënuar, sepse gjykata në fund, pavarësisht se e ndjek unë u fyeva nga dikush në një mënyrë të caktuar e padis në gjykat, prokurori i bashkangjitet çështjes time dhe e ndjek deri në fund, po unë duhet të jem prezent. Në fund gjykata vendos, do ta dënoj, s'do ta dënoj, është apo nuk është fajtor. Në qoftë se kjo çështje vjen dhe zgjidhet tek unë si ndërmjetës, atëherë nuk ka një të dënuar në fund. Që do të thotë, të dyja palët do të shtrëngojnë duart, është edhe efekti i pajtimit në rastin konkret, sepse në fundit ndërmjetësi është ai misionari i ligjëruar sot, domethënë pavarësisht se nuk duam të hyjmë në atë pjesën tuaj. Absolutisht, nuk s'ka asnjë problem. Është misionari i ligjëruar sot, ndahen me një shtrëngim duarsh, zgjidhin dhe pasojat që do të ketë kjo fyerje që ishte, nëse morëm të rastin konkret, nëse gjykata do të jepte një gjob, atëherë palët mund të bien dakord për një shpërblim të caktuar. Dhe kjo çështje nuk shkon fare në gjykatë dhe të bëhet objekt konflikti gjyqësor dhe të ketë një dënim në fund. Më shumë për publikun, desha të ndërhyj pak. Ajo fjala misionar i licencuar. Fjala misionar është diçka shumë krejt ndryshe nga ajo që thua ti. Se fjala misionar do thotë që nuk duhet të kesh asnjë lloj pagesa. Dhe fjala është shumë e madhe. E ligjëruar, çdo misionar quhet misionar. Vullnetar dhe misionar dhe ai ka për detyrë të futet në disa misione. Cilat mund të paguajnë nga projekte të ndryshme. Kupton, kështu që normalisht edhe fjala misionar është goxha më e madhe. Arritja e qëllimit, unë prandaj domethënë thash në thonjë, arritja e qëllimit është ajo që është në përputhje më shumë me misionarin të bien dakord. Deri tani teorikisht dhe praktikisht deri tani kemi funksionuar si misionar, sepse ne nuk kemi pasur pagesa. Ne kemi bërë çdo gjë mbi baza vullnetare. Ne nuk merrnim asnjë pagesë nga palët, falas, por nëpërmjet këtij projekti që na mbulonte na shpërblente. Një lloj i cili ishte, ka qenë një ushtrim efektiv i profesionit. Në fakt, një lloj pagese e cila nuk krahasohej duke marrë për bazë pjesën e punës dhe çdo konsum kohe që ne bënim me palët. Më shumë për publikun. Patjetër, prandaj është problemi i duket para shumë si një nga skemat e misionarëve me të vërtet. Jo, tani po kjo është një pagesë simbolike. Ishin disa gjëra, të lutem, ishin dy gjëra të cilat un po ndjek, thash jam këtu i ftuar thjesht për par nismën e kësaj dhome dhe tash i përshëndes dhe do jem pjesë mbështetëse patjetër nëse këto. Por ashtu si ti edhe atëherë unë tash një shembull konkret. Je i lirë që të vazhdosh me argumentat. Tash një shembull konkret që tha unë arrita zgjidha një problem, një martesë, të cilët ata u ndan. Dhe kjo do të thotë që kurse unë kam arritur i kam bashkuar. Kjo është diçka këtë ndryshe. Dhe ai thotë që unë kam arritur kam edhe pajtuar. Duhet të bëja një tani po patjetër. Dua të ndërhyj këtu, kur vjen palët, domethënë tek një ndërmjetës, Jo, më shumë për publikun, ne po diskutojmë domethënë këtu që na shikojë publiku, domethënë. Ideja është që kur vjen pala para një ndërmjetësi domethënë hapi i parë që bën, domethënë i ftojnë që ata të pajtohen, domethënë mos të ndahen e tjera me radhë. Po kjo ndodh edhe në gjykatë. Edhe në gjykatë që bëhet një seancë e pajtimit. Po kur shikojnë që palët domethënë nuk e kanë vendosur, nuk ndahen e tjera me radhë, atëherë vepron domethënë duke përgatitur ato aktet
që përcakton ligji, Atëherë, domethënë desha dhe të zgjidh pyesja një martesën. pyetje, edhe Po, çiftet, pas po? zgjidhjes së martesës ka disa pasoja të tjera juridike siç mund të jetë fëmia. Atë desha të them. Mund të jetë prona, e cila bët shumë pengesë në gjykatë dhe ka zbaritje ose mund të ndodhi me vite të tëra që çifti mund ta ketë zgjidhur martesën, por nuk ka përcaktuar këto dy elementë kryesor të cilat ndikojnë tek fëmia, ndikojnë tek veprimtaria ekonomike, ndikojnë tek jetesa e tyre. Atëherë ju duhet të keni edhe një psikolog që të pyesi fëmijën, se me këtë fëmia do të qëndron. Është të parashikuar. To tani janë, ne po flasim për pikat kryesore parimisht, domethënë si veprohet. Pra, se cili nga ndërmjetësit mund ta ketë edhe një psikolog. Do ta ketë tjetër se ndryshe nuk funksionon. Ndryshe është një lidhje e tunguar. Se edhe fëmia ku do shkojë, ku do pyetet. Është një hap më tutje. Do të ketë një ekspert që shohë gjendjen formular të veçantë. Nëse flasim pikërisht për ndarjet e për çiftet. Se ka shumë hapa. Vendimi përfundimtar i ndarjes së çifteve, pra bërja e ligjshme e këtij akti të ndarjes së marrëdhënies që kanë dy individ në martesë, e vendos gjykata. Ndërmjetësi është ai që vendos se cilët janë ato elementet e tjerë që vinë si pasojë e kësaj ndarje, këto elementet të tjerë si do të ndahen ndërmjet tyre, që është kush do të rrinë në shtëpi, që është kush do të marri bufen, kush do të marri krevatin. Në qoftë se nuk janë kaq të vogla, kush do të marri këtë pronë, kush do të marri atë pronë. Apo sa do të jetë pagesa për fëmijën mujore, sa do të jetë shpërblimi, sa do të jetë. Këto pasoja janë ato që mund të bien dakord palët ndërmjet tyre tek ndërmjetësi. Në qoftë se nuk do bien te ndërmjetësi, çfarë ndodh? Do të bëhet ndarja e këtyre pasojave në gjykatë. Gjykata do të marrë një ekspert i cili do të verifikoj cila është pasuria, mos të merrem me psikologun sepse rasti i psikologut dhe vendosjes ta dish ka pas pasoja deri në vrasje. Po. Tani po flas konkretisht për fëmijët. Ka raste pafund. Prandaj është edhe të rrëmbimit madje. Edhe të rrëmbimit fëmijëve. Ky rast janë trajtuar vetëm në këtë emision. Ashtu. Prandaj babai ka rrëmbyer fëmijët të zhdukur prej vitesh. Dhe në këtë mes ndërhyjmë ne. Palët bien dakord ndërmjet tyre. Se si do të veprohet me fëmijën, do ta mbaj nëna, do ta mbaj babai, bien dakord ndërmjet tyre, duke përcaktuar modalitetet ekonomike ndërmjet tyre, duke përcaktuar sa do të jetë pensioni ushqimor, duke përcaktuar sa herë do ta takojnë në javë, në muaj e tjera me radhë. Domethënë këto mund të përcaktohen me marrëveshje dhe duke përcaktuar me marrëveshje cila është e mira. E mira është sepse ata të dy e dinë shumë mirë që këtë gjë e kanë dëshiruar vetë dhe nuk ja ka detyruar gjykata. Njeriu ka një natyrë, është një amigdala efekt, thoshte një anglez që na mësonte ne, është veprimi direkt që ne na vjen instinktiv e kemi trashëguar nga kafsha që vim, domethënë nga majmuni. Është veprimi instinktiv në momentin që ne na hapësh debat tjetër. Në momentin që ne na detyron të bëjmë një veprim të caktuar, veprimi jon instinktiv është ta kundërshtojmë. Dhe në qoftë se bijem dakord përpara ndërmjetësit për një ndarje të tillë të këtyre pasojave, atëherë mundësia për të kundërshtuar këtë lloj ndarje është shumë herë më e vogël sepse njerëzit e kanë dëshiruar këtë ndarje. Nuk e ndarjet në një anshme, gjykata le të themi është një anshme. Kjo është domethënë e gjithë e mira që vjen nga zgjidhja që jep ndërmjetësimi. Që i jep më shumë të drejta nënës për shembull. Jo, mund t'i japi edhe atit të fëmijës ose nuk bëhet fjalë vetëm mes prindërve. Ideja është kur ti bie në mënyrë të përbashkët për ndarjen e pasurisë, për oraret e vizitave të fëmijës, për dëshpërblimin, po marrim me që ngelëm në këtë rast, pasi realisht duhet filloj se si funksionon ndërmjetësimi. Fillon se po kalojmë nga njëra temë në tjetrën. Fillon me një akt marrëveshje të brendshme në momentin që dy palët bien dakord të kenë zotin Liço ose dikë tjetër si ndërmjetës. Loren me që të kam përballë. Në këtë moment e kanë zgjedhur vetë që të kenë këtë ndërmjetës që do t'i përfaqësojë në një farë mënyre anën pozitive të çdo mendimi të tyre. Është dhe shpreha që ne gjithmonë jemi konfliktual, edhe si natyra. Në këtë moment, duke rënë dakord në këtë pjesë, hyn procedura e dytë, që fillon leximi i të drejtave apo i kërkesave nga të dyja palët. Fillojmë se thua një parashtrim në ndërgjegjen tënde, në thonjza kjo, por që ndërmjetësi bën zërin e dytë, duke dhënë të kuptoj që shiko se kjo që po kërkon ka këtë plus, po ka dhe këtë minus. Ndërsa në sallën e gjyqit ti nuk e ke këtë hapësirë. Ti në sallën e gjyqit je vetëm të drejtën tënde. Atë kjo është hapësira e feeling e ndjeshmërisë. Sa po fillove pjesa më njerëzore, e ndjeshmërisë, e prekshmërisë, e të njerëzishmes. Në këtë moment zhvishet ajo tunika e gjykatësit që gjithmonë të tregon apo të erson pak, apo të frikson, në thonjza, dhe këtë bësh me njeriu që është njësoj si ty dhe nuk mban krahun e askujt. Nga ky moment je një pjesë e këtij problemi
dhe bëhesh pjesë në mënyrë të tillë pa mbajtur anët, por i dëgjon me një vëmendje. Dhe ka raste që një ndërmjetësi lejohet që të ketë takime të veçanta me dy palët, por duke i njoftuar këto dy palë që do të takohet Për të kuptuar me anën tjetër, për të kuptuar problematikën e këtij problemi dhe arrin të zgjedh brenda si thua, është ndërgjegja e brendshme, është ajo jo vetdia jote e personit. Po më duket shumë e bukur për të qenë Është shumë e bukur. Dhe rastet që janë zgjidhur, unë do kem kënaqësinë apo dhe kolegët që kanë raste shumë sepse u bën vite që funksionojnë në këtë mënyrë, ka raste familjare që në të vërtet, biles më falin nëse bëjë në që krekam, u dha tek zëri Amerikës, një rast shumë i këndshëm, shumë familjar, shumë i prekshëm i gjyshes, që do të thotë janë gjetur hapësira që ana njerëzore del shumë më në pa. Dhe në kohët që jetojmë, ana njerëzore sa vjen dhe po mungon. Ndërmjetësi është pjesa më njerëzore e zgjidhjes së konfliktit. Ka dhe një përfundim, përveç një stadi shkallësh, që është brenda nga momenti i marrëveshjes. Qytetarët do të paguajnë për të gjetur qetësinë shpirtërore dhe zgjidhjen. Tek ana ligjore? Po. A mund ta vazhdojmë pak me që jemi tek procedurat? Tek procedura, unë fillova. Po me që filloj, sepse jeni edhe pak më të vjetër. Me që filloi kolegja, mund ta vazhdojmë pak idenë e procedurave. Atëherë, deri tani pra folëm për rastet ku këto na kanë ardhur nga gjykata, që do të thotë në seancën e pajtimit gjyqtari ka ftuar palët, nëse duan, ka vënë re që palët nuk pajtojnë dhe ka ftuar që ta zgjidhin çështjen me ndërmjetësim. Dhe të dy palët kanë ardhur me vullnetin e tyre të lirë tek ndërmjetësi. Por rasti më i mirë ose ajo që mund ndodh më shpesh është që të vi vetëm njëra palë trokas në derën e një ndërmjetësi. Çfarë ndodh? Besoj kjo mund të interesojë edhe publikut. Atëherë ndërmjetësi pas dëgjon njërin palë, fton dhe palën tjetër për ndërmjetësim. Dhe vetëm pasi dhe pala tjetër ka rënë dakord, atëherë fillon procedura e ndërmjetësimit. Sigurisht që duke marrë të dhënat nga pala që është në konflikt, i dërgon një ftesë për të marrë pjesë me telefon. Komunikimi telefon, atëherë unë zakonisht për sa i përket asaj që unë kam si praktikën që unë kam ndjekur, kam një format që kam zbatuar ose krijuar vetë dhe ja dërgoj ftesën, duke bërë të ndryshme nga vlerëthirrja e gjykatës, për ndryshe pala do të trembet. Pra, bëj një ftesë, i them që jam ndërmjetës dhe kam këtë numër kontakti. Vërtet shumë e frikshme duke ajo vlerëthirrja e gjykatës gjithmonë. Dhe mua të them të drejtën, palët menjëherë edhe domethënë edhe kur kam ftuar për ndërmjetësim, më kanë marrë menjëherë në telefon dhe i kam qetësuar dhe i kam sqaruar. Pra, seanca e parë është gjithmonë një seancë ku ti takon palët në mënyrë të veçantë duke i sqaruar secilës nga palët çfarë jemi ne si ndërmjetës dhe çfarë bëjmë. Dhe ajo që është më favorshme është që duke qenë se ndërmjetës, sikurse e tha dhe kolegja, nuk është e nevojshme domosdoshmërisht që të jetë çdo person që ka përfunduar ciklin e parë të studimeve në drejtësi, por çdo person që është shtetas shqiptar apo juaj që është mbi 25 vjeç që ka përfunduar ciklin e parë të studimeve, që praktikisht i bie vetëm sistemi bachelor, 3 vjeçar sipas ligjit për ndërmjetësimin, mund të bëhet ndërmjetës. Çfarë do të thotë? Do të thotë që çdo kush mund të ftojë çdo kënd për të zgjidhur konfliktin me ndërmjetësim. Palët janë plotësisht do talent kjo punë kam përshtypjen se jo çdo kush mund të ta mbaroj të lutem. Po vetë jo çdo kush mund të zgjidhë konflikte. Jo, një sekond të lutem, ta mbaroj çdo kush në sensin që nuk ka kufizime për sa i përket përfundimit të studimeve. Ka kufizime në lidhje mbi moshën 25 vjeç, duhet të kenë bërë trajnimin 20 ditore etj. Po, kushtet që parashikon ligji, çështje që nuk janë për të diskutuar ndoshta tani. Formalitete. E kam vetëm tek procedura se ajo është shumë e rëndësishme. Ideja është që palët sipas ligjit për ndërmjetësimit janë palët që zgjedhin vetë ndërmjetësin, janë palët të cilët vendosin vetë rregullat për procedurën e ndërmjetësimit. Që do thotë sa kohë do flasin, kujt do t'i japin të drejtën e parë, të drejtën e dytë, dhe mund të bëhen takime të njëjtë, domethënë një herë me njërin palë dhe një herë me palën tjetër, duke i njoftuar, duke i ftuar në bisedime. Dhe sigurisht ndërmjetësi e ka aftësinë që të kuptojë nëse këto palë janë plotësisht të lira dhe kanë vullnetin për ta zgjidhur çështjen me ndërmjetësim. Unë për shembull flas personalisht në rast që kam pasur e kam konstatuar. Ashtu sikurse kam pasur raste suksesshme, kam pasur dhe raste ku e kam vënë re që palët nuk e kishin vullnetin dhe ja kam kthyer sërish për gjykim gjykatës ose kam njoftuar palën tjetër që kjo palë nuk e ka vullnetin për ta zgjidhur çështjen me ndërmjetësim. Mirë, fal, por nëse të dyja palët e kanë vullnetin, atëherë për çfarë duhet ndërmjetësi? Mund ta gjejnë gjuhën mes tyre? Duhet një person i tretë ose një person i cili i jashtëm, i cili i dëgjon problematikat e të dy palëve ose të dy personave. Dhe ai, domethënë, i gjen gjuhën e përbashkët dhe bën radhitjen e problematikave të ndryshëm ndërgjegjësimi i jashtëm që ata kanë. Kështu që në një duhet një indicie ose një person i cili ose unë shtoj diçka tjetër, them diçka tjetër në sensin duke mbështetur kolegën, them që ajo që bëjnë, si tha zonja Jeta, që
Gjersabin dakord çfarë? Ajo që duhet bëjmë këtë është ajo shkresa që duhet plotësuar në mënyrë të saktë, një formular ka. Formular edhe ta firmosin dhe duke ja bërë të qartë zotërisë në fjalë se kur të nënshkruhet ky dokument duhet ta pyesë vetëm para se ta firmosin. Sigurisht, është ky hapi i fundit që thamë. Më kupton? Kështu që normalisht edhe pse kanë rënë dakord, ajo zbaton mënyrën e ndërmjetësimit mbi bazën ligjore të firmosur. Ashtu siç e kemi ne. Pronave në Shqipëri. Ashtu siç e kemi ne bazën ligjore për të firmosur atë pajtimin që arrin shtrirën e dorë. E pyet vetëm shumë mirë kur pase, sepse ndryshe në Shqipëri kemi njerëz të vrarë vetëm për shkak të pronave. Si mundet ndërmjetësi të gjejnë zgjidhjen? Cilat mosmarrëveshje tregtare janë shumë të rëndësishme apo mosmarrëveshje tregtare. Por flasim pak për pronat, ju lutem. Nëse nuk keni raste të zgjidhjes së çështjeve që kanë të bëjnë me pronësinë? Kanë që të bëjnë me pronësinë, që kanë pasur 2 pronësi apo më shumë, pse familjet shqiptare kanë ardhur nga trunqi që janë shpërbërë gjatë viteve ose janë shtuar, dhe bëhet fjalë që gjyshi ka qenë 1 dhe kanë ardhur deri tek niprit që janë 4 deri në 8. Dhe fillon një konflikt midis 2 palëve, jo midis të 8-ve, 2 ose 3 palëve. Është gjetur gjuhë e përbashkët. Por ka qenë ky konflikti i brendshëm i joni, që do të thotë nuk kishe një tagër të tillë që ky titull ndërmjetësimit të quhej ekzekutiv. Kjo gjë është bërë që me krijimin e dhomës së ndërmjetësve. Të ndërmjetësuesve. Jo, në shtat korrik. Jo, me ligje parashikon. Po që në momentin e krijimit marrëveshja për titull ekzekutiv dhe që në kohën tonë, që përpara se dhoma të krijoj, pra që në vitin 2009 që ne ushtrojmë, marrëveshja ka të njëjtat efekte. Sepse ligji 2003 ka pasur mbizidhje civile të thjeshta. Jo, Që jemi këtu. Jo, në të gjitha civile, pronësia nuk bën dot sepse nuk të njihej ajo atë marrëveshje. Meqense ne na pjesa e grupit punës ku është krijuar statuti ndërmjetësve dhe kemi studiuar shumë mirë dhe këtë fazë në fakt. Dhe është Më falni, sa jeni si ndërmjetës? Të licencuar, unë e di që numri të licencuarve duhet jetë mbi 250, por sa janë aktiv është tjetër gjë. Përojnë të gjithë në Tiranë? Janë 58 të licencuar në regjistrin aktual. Janë të kaluar 4 licencat e fundit, për të në mbledhjen e fundit. 58 që janë në regjistrin aktual, jo të licencuar, që janë me NIP dhe me licencë, dhe janë në regjistrin, jo, thash të licencuar dhe në regjistrin dhe po vazhdojnë të thosha, dhe janë të regjistruar në regjistrin e ndërmjetësuesve. Që ushtrojnë aktivitetin janë 58. 58. Ka kërkesa për licencim të mëtejshëm, të licencuar janë mbi 250. Ndërsa të licencuar ka pasur dhe tërheqje licencash, për shumë arsye për dëshirat e tyre ka pas kërkesë vetjake, sepse janë dhe këto hapësira brenda ligjit, janë 186 persona. Janë persona fizik dhe persona juridike. Persona fizik dhe juridike, flasim në total. Për normal, në regjistrin e ndërmjetësuesve që për momentin ruhet nga është në Ministrinë e Drejtësisë e drejta për të riupdetuar dhe menaxhuar, janë 2 persona juridik dhe pjesa tjetër janë persona fizik. Ndërsa sa i përket vlerës së marrëveshjes së ndërmjetësimit, ajo është titull ekzekutiv që në momentin kur ligji ka hyrë në fuqi, sepse atë e njeh Kodi Civil. Kodi Civil është ai që përcakton titull ekzekutiv është 1, 2, 3 vendimi i gjykatës etj dhe çdo akt tjetër i përcaktuar me ligj të veçantë. Ligji i veçantë që është ligji për ndërmjetësimin është ai që i ka dhënë fuqinë marrëveshjes së ndërmjetësimit që të jetë titull ekzekutiv. Dhe çfarë do lloj mosmarrëveshje që zgjidhet me anë ndërmjetësimit është titull ekzekutiv. Me atë mund të shkohet që të nesërmen apo që atë ditë në gjykatë dhe të kërkohet lëshimi i urdhrit të ekzekutimit dhe të bëhet regjistrimi i kësaj marrëveshje në hipotek, në çfarë do lloj institucioni. Ka një akt marrëveshje me përmbaruesët që ta njohin, apo me dhomën e noterëve që shtohet një klauzol. Po derisa e përcakton ligji, domethënë jo, në qoftë se arrihet, domethënë një marrëveshje e tillë, ajo është menjëherë ekzekutueshme, nuk ka asafate që të hyjnë në fuqi, të marrë formën e prerë etj në radhë. Është zgjidhje e menjëhershme, domethënë që në momentin kur ka hyrë ligji në fuqi. Pastaj nga momenti që dhoma është krijuar e mbrapa, domethënë është tjetër ai publiciteti që ne po mundohemi t'i japim dhe inshallah t'i japim në mënyrën e drejtë dhe të duhur dhe në sasinë e duhur dhe të shkojnë atë target grupin e duhur. Në fakt ne kemi menduar që ta propozojmë të jetë edhe një lëndë në shkollë, se njerëzit duhet të dinë që mund të zgjidhet mosmarrëveshje. Propozime ka bërë instituti për të drejtën ligjore. Po. Por edukimi ligjor që në shkollën fillore. E kemi bërë një propozim Ministrisë Arsimit, deri tani nuk është arritur. Në ciklet më të larta. Edhe ke Tirana është
është inkorporuar pranë zgjedhjes alternative Pranë zgjedhjeve, do është një dek me zgjedhje, është një lëndë me zgjedhje, është kurrikul me zgjedhje. Më shumë që tjetë një pjesë tjetër, jo ndërmjetësues, e problemin e zgjedhjeve të konflikteve. Problemi i lënda, edukimi ligjor duke futur bazën ligjore të kodit penal, kodit civil, që të fillojë elementë bazë jo të ndërmjetësimit, të legjislacionit. Për arsye sepse fëmijët mos të rriten në frymën e kanunit, por në frymën e ligjit. Kjo ka qenë ajo nisma jonë që kemi bërë. Sa kam parë pak në klasat fillore, se është problemi që duhet jemi në kontakt është një lëndë që quhet qytetaria, Qytetaria është në gjimnaz, domethënë, kurse edukata qytetare domethënë në shkollat nëntëvjeçare. Edhe kanë filluar pak futen këto element, çfarë është demokracia, jo e drejta e votos, jo drejtat që kanë palë, disa njohuri bazike. Unë konkretisht punoj në terren. Gjesha në Kukës, Shkodër, jam në terren. Shikoj aty që ka mungesa shumë, jo nga fëmijët, po nga të rriturit nuk kanë njohuri ligjore. Nuk e din që nëse ai plagos dikes, çfarë neni e kap dhe sa është dëmi i tij. Nëse ai e din, do thotë që nuk jo ta mos gabon, nuk e lën të heci. Ta bëhet veprim. Që e din shumë mirë sa burg. Duke ditur sa të kushtoj. Sa të kushtoj. Edhe gjithashtu këtë kemi kërkuar ne. I veprimit. Këtë kemi kërkuar pra. Duhet që doja të shtoja diçka këtu. Derisa një qytetar, domethënë, e di që ajo është një vepër penale në vijat përgjithshme që dënohet me burg, që po nuk e din, atë po flasim. Prokuroria nuk ka rëndësi se është 1 vit, 2 vit, 3 vite, domethënë ajo është një vepër penale që futesh në burg. Unë jam dakord plotësisht për atë që thua ti, por nuk e di, nuk e ka njohurinë e duhur se në plagosje, vrasje sa duhet të dënohet. Dhe duke lexuar ligjin them se të bëhet dhe i parandalim. Ai mendohet mirë para se ta bëjë një vepër. Qoftë një rrahje, duhet njihet sa më shumë. Këtë kam kërkuar unë që të jetë edukimi ligjor. Edukimi ligjor duke përmbledhur pak a shumë disa ligje specifike të cilat qytetari nxënësit të njihet. Ti ju e shikoni vetë ç'po bëhet në shkolla. Po përdoren fikat, mos gabon. Jemi vetë këtu. Ne vim me kënaqësi si trajner, nëse ju dëshironi që të bëni trajnim. Mirë, nëse zoti Loci e kryen funksionin e tij si ndërmjetës, si pajtues në terren. Me juve që ndodh, ju i prisni persona që kanë konflikt në zyrë? Jo gjithmonë. Si lidheni me ta? Si lidheni me ta? Atëre, ke palët që një pjesë e palëve mund të të vinë në zyrë, dhe kjo është, le të themi, 90% e rasteve. Që të përshtaten kundrejt zyrës, kundrejt ambienteve që gjykatat e 3 qarqeve kanë mbështetura nga projekti i Just Society kanë, I orienton dikush drejt ju? Orientohen sepse atëre, pranë gjykatave updatehen çdo një muaj listat e ndërmjetësuesve që kanë niptin e tyre të hapur dhe mund të ushtrojnë profesionin brenda të gjitha kushteve dhe ligjeve që parashikon ushtrimi i këtij profesioni. Dhe çfarë ndodh? Gjykata ka hapësirën që duhet ta këshillojë. Në bazë të asaj liste që ka pranë gjykatës së rrethit apo qarkut, që hapi i parë para se të vini tek ne është tek ndërmjetësuesi që zgjidhet nga ajo listë që është pranë gjykatës. Është zgjedhje e lirë. Gjykata mund mos jetë interesuar për këtë. Në një pjesë të mirë edhe gjykatët e shpesh herë thonë këtë, një pjesë e pranojnë në pjesën e autoironisë. Ju po na lehtësoni punën, po në një kohë po na i merrni. Jo, unë mund detyrim ligjor në fakt sepse mund të themi jo, shprehen ata në këtë rast. Se është gjithë ajo kohë që harxhohet në proceset gjyqësore. Jo, sistemi i drejtësisë mund të ketë hapësirë. Do të bëj një pyetje Iris. Në rast se palët e thyen atë paktin në ndërmjetësimit dhe të firmës, çfarë ndodh? Atëherë kemi një përshtatje o përsëri ndërmjet një rrugë ndërmjetësimit të dytë për ta rishikuar atë çka është vendosur, ose i drejtohemi derës së gjykatës që është hapi i dytë dhe që në atë moment ndërmjetësuesi nuk ka më hapësirën. Atëherë hyn profesioni i dytë i ndërmjetësuesve, hyn avokati. Janë disa lloje marrëveshje. Janë disa lloje marrëveshje në ndërmjetësim. Kemi nga ato marrëveshje ndërmjetësimi që bëhen titull ekzekutiv dhe nuk mund të kthesh mendjen dhe në qoftë se kthen mendjen nuk e ç'të bësh. Dhe bëni të ftohtë të akullt me kemi dhe nga ato penal në dorë. Ndërmjetësit dhe veshim atë të avokatit. Kemi dhe nga ato marrëveshje ndërmjetësimi të cilat varen nga vullneti i individit deri në përfundim të jetës të atyre personave që kanë arritur në marrëveshje. Përse ligji për ndërmjetësimin ka përcaktuar që ndërmjetës mund të jetë çdo profesion. Konflikte kemi në kopësht, në shkollat 8-vjeçare, në gjimnaze, në universitet, kemi me komshiun, kemi në rrugë kur ecim, shikojmë dikë që hedh një kartë pecet në tokë dhe mund ta bëjmë dhe atë konflikt. Rrëshkitëm, ram, bëhet konflikt. Konflikte kemi nga më të ndryshmet. Qoftë edhe një pak kënaqësi, një zënk, një qefmbetje mes shokëve, mes miqve.
marrëveshja që arrihet tek ndërmjetësi varet gjithmonë nga objekti i asaj mosmarrëveshje që shkon fillimisht tek ndërmjetësi. Në qoftë se objekti është një zënk mes shokëve që ti s'më fole, ti më thet, unë të thash, i re me grush nuk do t'i bie më sepse do u bëm shok. Kjo është një marrëveshje të cilën në qoftë se vullneti tyre nuk ekziston nesër, prap do zihen me grushta ata. E rëndësishme është që ata në momentin që arrin në një marrëveshje të tillë të jenë të qetë me njëri tjetrin dhe ta pranojnë atë. Dhe unë jam i bindur që po ndodhi një gjë të tillë nuk do ta thyen asnjëherë, por ajo përgjigja se çfarë ndodh në qoftë se e thyen varet nga lloji i mosmarrëveshjes që bashkohet. Qoftë se është rasti konkret, e thyen skeç ti bësh. Do të vazhdojnë përsëri ndoshta një proces ndërmjetësimi, nëse nuk e arrin dot, do të jetë gjykata nëse ka pasoja dhe prokuroria që e ndjek. Pastaj nëse është një mosmarrëveshje e tillë, e cila përbën një titull ekzekutiv për një pronë të caktuar, atëherë ajo sado që ta kthesh mendjen mbrapsht, nuk mundet që të kthesh marrëveshjen mbrapsht, sepse marrëveshja është bërë titull ekzekutiv dhe është ekzekutuar. Prona ka kaluar nga A-ja te B-ja, është bërë regjistrimin e hipotekës, të gjitha procedurat kanë përfunduar. Ndrove mendjen e thjesht njëri nga personat, njëri nga palët mund t'ju quaj barr juve në këtë rast, nëse ka vendosur një marrëveshje me palën kundërshtare në fillim. Absolutisht jo. Pastaj është penduar për marrëveshjen që ka bërë fillimisht. Absolutisht jo. Ajo është marrëveshje. Ka një përpara se të firmoset kjo marrëveshje, palëve ju lihet koha, domethënë nedomosdoshme që ata Sa kohë? Bie dakord midis dy palëve. Kjo në fakt është ajo që e bën të qetë individin kur shkon te ndërmjetësi. Zgjidhja jon do të jetë zgjidhje efektive. Ajo është e rëndësishme pra që duhet të theksohet, që zgjidhja tek ndërmjetësi është një zgjidhje efektive. Nuk është një zgjidhje e cila ne mund të ndryshojmë mendjen nesër. Prandaj njerëzit efektive dhe dëshirueshme. Nuk është një zgjidhje që mund ta ndryshojmë mendjen sa herë të duam. Tek ndërmjetësi arrim në një zgjidhje efektive të përhershme. Okej, është primare në këtë proces ndërmjetësimi është vullneti i palëve. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që nëse në gjykat, është gjykatësi ai që në fund troketa ose godeta ato që kanë duke vendosur, duke marrë vendimin, në rastin e ndërmjetësit, ndërmjetësi është një person i paançëm që nuk ndërhyn në vullnetin e palëve, por që i orienton palët drejt zgjidhjes. Përderisa do të jemi suksesshëm profesion, duhet zgjidhim sa më shumë. Pra thjesht i orientojmë palët drejt zgjidhjes. Nuk e ndërmjetësi e sjell marrëveshjen në ato formë që të duket që janë, domethënë janë palët vetë që e nxjerrin rezultatin dhe arrin marrëveshjen të një rast konkret të arrit ta kuptoj më qartë përveç burrit dhe gruas. Atëherë ka pasur raste të tjera keni mundur të zgjidhni. Le të themi Mund kemi një rast tregtar. Mund kemi 2 tregtar, ose 2 bashkërtar, të cilët kanë një shoqëri tregtare. Mos se 2 biznesmen ishin në konflikt, gati sa njëri pagojnë 120.000 euro për të hequr qafës tjetër. Tani këto janë mos të saj. Jo, si mos t'i hymë, po kështu po ndodh pra. Ajo, realiteti nëse ndodh veprimi kriminal, atëherë jemi detyruar dhe ne ndërmjetësit që të bëjmë, domethënë, të shkojmë dhe deklarojmë përpara organeve të drejtësisë, organeve të prokurorisë, sepse nuk mundet që ne të fshehim një veprim kriminal. Domethënë ajo është fshehje e krimit. Është mos kallëzim, krimi është një vepër penale edhe për ne. Nuk mundet që të fshehim. Ne mund të zgjidhim një problem përpara se ai të bëhet një problem i kësaj trajte, i kësaj natyre. Për shembull, një problem pune, un kam pasur këtë avokati nuk e ka që duhet ta vuajt pasojën mas kallëzim krimi. Avokati jo, ndërmjetësi. Po flasin ndërmjetës. Dhe misionarët nuk e kanë këtë. Po flasin ndërmjetës. Ndërmjetësi po mban përgjegjësi. 20 a më shumë punonjës të një X kompanie të caktuar, e cila vendosi në moment të caktuar ta transferojë kompaninë e tij jashtë vendit. Me njëherë këta punonjës u lajmëruan për largim me njëherë nga puna, nuk patën afatet e nevojshme, çka u bë konflikt në gjykatë për të kërkuar pagimin e pagave, dëmshpërblimin, pushimet e tjera me radhë, ku mund të kishin marrë një sasi të themi X rrogash të caktuar dhe kishin shumë të drejtë me atë që kërkonin. Kur? Dhe për cilën kompani bëhet fjalë? Bëhet fjalë për një X kompani, mos themi emra sepse ndoshta është një kompani elektroshtëpiake. Është konfidencial, është tjetër gjë. Edhe, domethënë është në status? Po, jo, e kemi në ligj. Konfidencialitet, parimi konfidencialitetit i pansis. Këta
këta punonjës kishin shumë të drejtë në atë që kërkonin, mund ta merrnin të drejtën e tyre në gjykatë. Unë si avokat e shikoja edhe në atë syrin tjetër që vërtet ta ligjërisht kanë të drejtë dhe do ta marrin këtë nëse presin në gjykatë. Por çfarë ndodh për një punonjës që është familjar? Ka fëmijë, ka shpenzime për të kryer që i duhen ato para. Mund ta zgjidh këtë problem tek ndërmjetësi brenda ditës, dhe nëse do të merrte 10 rroga, merr 8 rroga me marrëveshje dhe ai punëdhënësi, ish punëdhënësi përfiton ato 2 rroga më pak, por ama bëhet efektive e pagueshme menjëherë dhe nuk pret ky ish punonjës tashmë 1 vit e gjysmë që të marrë vendimin në formë të prerë, sepse do të kaloj procesi i shkallë të parë, do të shkojë në apel derisa të marrë formë të prerë, do të bëhet i ekzekutueshëm. Do të paguaj një pjesë të përmbaruesi e tjera me radhë. Në këtë moment nuk paguan as tarifën e përmbaruesit, nuk paguan as tarifën e kërkesëpadisë, nuk pret as kohën sa të jetë zgjidhja e tjera me radhë, por i jep zgjidhje menjëherë. Dhe këta 20 punonjës e bën këtë gjë. Përfituan dhe ishin shumë të kënaqur. Tani nuk ne urojmë që të ketë sa më pak njerëz, domethënë në këto nevoja, por zgjidhja efektive në rastin konkret ishte shumë optimale për ta, pavarësisht domethënë asaj kohës që ata mund të kishin pritur dhe të merrin shumë herë më shumë. Sa punëtorë arritën të përfitonin me këtë lloj skeme po e quajmë? 21. 21. Ishin të gjithë dakord që të merrnin vetëm 8 paga dhe jo 10? Një nga një, dikush 8, dikush 12, dikush 7. Sipas marrëveshjes që bie ndërmjet tyre, domethënë sepse ishin të detyruar që të kryenin domethënë seanca ndërmjetësimi të veçanta me gjithë secilin sepse është diçka personale absolutisht. Pra, secili prej tyre negocioi më vete me pronarin. Me ish punëdhënësin e tyre, po. Ajo që shumë rëndësishme të themi është që gjatë një procesi ndërmjetësimi ne nuk kemi nevojë për prova. Çfarë do të thotë kjo? Nëse në gjykatësi sigurisht që duhet marrë prova, ndërmjetësi nuk ndërhyn asnjëherë të pyes palët për marrjen e provave ose të kërkoj të marrë prova. Ndërmjetësi ofron një zgjidhje. Në rastin konkret, gjykata mund të kërkojë prova që pse nuk po e paguan. Do kërkoj kontratën e punës. Pse nuk po e paguan, kompania mund të deklarojë falimentin. Po, kontrata e punës, falimentit apo jo. Domethënë gjykata do të hyjë analizës së këtyre elementeve. Ne si ndërmjetës nuk hyjmë analizës së këtyre elementeve. Ne nuk kërkojmë atë dokumentacionin shpeshherë shumë djegës në tojza. Civile, dhe kompania kërkon krijon sorova. Kategoria e çështjeve penale janë të mirë përcaktuar se cilat mund të jenë ndërmjetësi. Kuptojmë, pra janë vetëm për çështjet civile. Tregtare puna, tregtare patjetër, civile shumë. Ndime janë të zakonshme edhe për rehabilitimin e personave që kanë kryer vepra penale. Çfarë ndodh? Ata edhe një herë të lutem ndikon jashtëmase shumë në rehabilitimin e personave që kanë kryer një vepër penale, që janë duke vuajtur një dënim të caktuar. Një vepër penale të cilës lloji? Një vepër penale të çfarëdo lloji që ata janë duke vuajtur një dënim në Edhe vrasje? Jo, doma ndërmjet. Edhe vrasje? Po. Çfarëdo lloj vepre penale. Rehabilitimi i këtij individi mund të ndikohet nga ndërmjetësi në çfarë mënyre. Përpara se ky person të vi dita që do të dali për shembull nga institucionet e vuajtjes së dënimit, do të bëj një kërkesë për bërë një lirim para kohe me kusht që me anë të shërbimit provës ai kontrollohet gjatë gjithë kohës, vendoset në provë për një periudhë të caktuar. Në qoftë se ai del dhe është i qetë, nuk e ka atë konflikt që ka pasur kur është futur në atë institucion. Pra në qoftë se ka ndodhur një vrasje për shembull, ai personi që ju nga bazoheni që ai kur të dalë e ka mbyllur konfliktin me palën tjetër, pasi ka bërë një vrasje. Në qoftë se pala tjetër, gjithmonë, sepse mosmarrveshja është ndërmjet këtyre palëve, pra atij që i dëmtuari dhe personi konkret. Në qoftë se këta bien dakord që ne ndërmjet njëri tjetrit i kemi shuar mosmarrveshjet tona, konflikti jon ne jemi pajtuar. Nuk i kemi më ato mëri që kishim. Unë do ta shikoj në sy dhe do të jap dorën, e kam falur. Kjo ndikon në dhënien e një raporti më pozitiv nga ana shërbimit të provës. E kam parë një formular të tillë, po për fat keq pa vul. E kam parë para një jave te një avokat, një të tillë, ndërmjetësi, dhe ishte pa vul. Ligji nuk dhe më tha, ka mundësi, ligji nuk parashikon vul? Ligji nuk e parashikon domosdoshmërinë që akmarrveshja të ketë vul. Lutem, unë e pash pak më parë që ju kaluat në enet e ligjit dhe nëse mund të kalojmë, ndoshta mund ta gjejmë dhe ligjin. Ligji ka përcaktuar se cilat janë kushtet ose elementet që duhet përmbaj marrëveshja e ndërmjetësimit dhe nuk e parashikon domosdoshmërinë që marrëveshja e ndërmjetësimit përmbaj vulën.
Nëse është kjo, atëherë do të mbetet Po problemi. mirë, a Argumentet keni zgjidhur zoti Mitro një rast të tillë me ato që po thoni, pra kjo është thjesht në parim që mund të ndodhë kështu apo keni rast konkret? Raste konkret me të dënuar? Me të dënuar të një person që Po ka ka kryer vepër të rëndë penale. ka raste të tilla me dhjetra pranë që ndodhen në dokumentacionin dhe pranë shërbimit të provës. Janë falur nga pala kundërshtare, nga pala që ka patur dëmtuar. Nga pala e dëmtuar, mund dëmtuar. këtë qenë një rrahje, mund këtë qenë një plagosje, mund këtë qenë një vjedhje, mund këtë qenë një vepër çfarë do. Mjafton të kemi një palë të dëmtuar dhe një palë i cili ka vuajtur dënimin apo për shkak të asaj vepre që ka kryer. Në rastin konkret, pse i shërben kjo rehabilitimit të këtij individi? Ky individ e ka vuajtur atë dënim i cili i është caktuar nga gjykata, por duke qenë përballë faktit që unë jam i qetë tashmë sepse nuk kam më një person të cilin unë do t'i ruhem kur të dalë, sepse normalisht jeta është e tillë jo vetëm në Shqipëri, por në çfarëdo lloj Mund vendi këtë të prerje në botës. bes këtu? Tani ajo edhe në rastin e pajtimit, nuk Jo, ka asnjëherë, asnjëherë s'ka ndodhur, absolutisht. Ka pasur raste të tilla në lidhje me çështjen e që Raste se mbetën hipotetike Unë do them të që- themi që mund të ketë në çfarëdo lloj në çfarëdo situatë, lloj dhe në rastin e në- pajtimeve dhe në rastin e ndërmjetësimit. Në këtë rast- Hipotetike, në këtë por rast, raste po- konkrete nuk ka pasur. Do lutem, në këtë rast po ndërhyj me që kam një eksperiencë goxha vjeçare. Duhet specifikisht shumë e sakt edhe e prerë në mënyrën e këtij arritje dalja aty nga burgu, duke bërë këtë zgjidhjen e këtij konflikti, duke marrë një informacion të detajueshëm nëse familja vërtet është falur dhe mbi bazën e asaj që është falur, mbi bazën e asaj që është bërë atë pajtimi. Flas nga ana specifike e punës që ne kemi bërë deri tani. Thash urgjitërisht nuk jam këtu për të ekspozuar një që më kërkoj një X avokat, a ka mundësi sepse zyra e Ndërmjetësim. jo ndërmjetësimet e këtyre shërbimi provës më kërkon tha një pajtim, po ma kërkon me vul, edhe ky formular që është këtu kishte një logo në fakt, jo të dhomës së ndërmjetësimit, pra të ndërmjetësuesit, kishte një logo tjetër. Është bërë pajtimi, i thash çuditërisht unë vjen keq, unë rregullat e pajtimit janë krejt ndryshe te unë. Shkojmë në terren, takojmë dy familjet, firmosin të gjithë të pranishëm dhe asaj familje, të dy palët. Jo, patjetër duhet unë flas kam të bazuar në statusin tim. Avokati që më kërkoi ndihmë të kësaj forme, i thash un kam këtë procedura. Pra duhet të shkoj atje, ti takoj dy palët, pin kafën me njëri tjetrin, shtrëngojnë dorën, edhe duhet marrë pjesë i plot fuqishëm i zonës. Krye plaku, kryetari i komunës së bashkisë, të gjithë së bashku të quaj pajtim, që ky mos të thyet nesër. Nuk mundem dot. Është procedurë tjetër. Është patjetër është procedura ime. Jo, më shumë shpjegova avokatin tuaj. Në cilit akt Një avokat kolegun tuaj në këtë bazë. Mirë, unë doja të dija domethënë. Një pyetje të lutem, më fal. Në bazë në cilit akti funksiononi ju? Mbi bazën e statusit që kemi. Statutit që ka instituti. Instituti juaj. Po? Ndërsa ne funksionojmë mbi bazën e një ligji. Ai statut nuk është me vendim gjykate ime, mos është kështu i bërë vet nga unë. Jo, një sekond, lutem. Besoj se ai status është ligj. Dhe duke qenë ligj, nuk është ligj. Statutin e një organizate, sepse jemi për të diskutuar, këtu statutin e një organizate nuk mund ta barazojmë me një ligj. Duke pasur parasysh hierarkinë për organizatën. Duke pasur parasysh hierarkinë e akteve, duke pasur parasysh elemente të tjerë që i përkasin drejtës statusit. Ai është ligji themelor për institutin tuaj. Patjetër, është ligj. A bie prapë Dhe gjykata thjesht bën regjistrimin. Atëherë, ne e kemi të parashkuar në, me që më bëhet pyetjen e aktmarrëveshjes e gjeta, është pikërisht e parashkuar në nenin 22. Pika 2 ku parashikohet në aktmarrëveshje përcaktohen palët, përshkrimi i mosmarrëveshjes, detyrimet në shkrim i palëve dhe i ndërmjetësit. Ne këtu kemi nenin 25, 26.2. Atëherë, ligji nuk na kërkon domosdoshmërisht. Dhe ne jemi një procedurë ku ne është ndërmjetësi dhe palët nuk ndërfusim elemente të tjerë në marrëveshje. Ka pasur plot të raste në lidhje me shërbimin e provës, e ritheksoj, për shembull ka pasur raste me fëmijë me institutin e të miturve, jo me institutin e të miturve për paraburgimet në Kavaj. 2 adoleshentë janë grindur dhe ndërmjetësi ka hyrë, i ka pajtuar dhe ato sot janë shok.
Nuk është vetëm ky rast, ka dhe raste të tjera, të cilët ishin futur në institut për të riedukuar. Dy adoleshentë pajtuar, nuk e di sa të kam sigurt punuar mund në jeni sistemin ju e që burgjeve. nuk Kam do të 12 vite që punoj te burgjet. Marrëdhëniet me shtyrë në Unë më tepër do vija theksin tek zgjidhja. Po dua të ndjekim insertin e radhës, ndërkohë Alban përfundoi. Doja të vija më tepër theksin te zgjidhja e mosmarrëveshjeve tregtare, ku Instituti i Ndërmjetësimit do të japi një zhvillim shumë të madh konflikteve, do t'i shohë konfliktet që mund të kenë bashkëpunëtarët e një shoqërie tregtare, sepse konfliktet cilat ndodhin në një shoqëri tregtare më vonë bën shumë të pariparueshme për shoqërinë dhe pra, po në kushtet kur jemi gjak nxehtë, jemi Ballkanas, në kushtet kur nuk kemi edukimin dhe informimin e duhur ligjor për ndërmjetësit, për avokatët, për ligjin, si do t'ja dilni ju që t'i bëni palët bashk? Po ne prandaj jemi këtu, ky emision domethënë është në vazhdim e të gjitha veprimtarisë që ka marrë dhoma kombëtare e ndërmjetësimit, si një institucion i ri në vend dhe si një profesion shumë i ri në Shqipëri. Kështu që edhe ky emision domethënë do t'i vlej shumë qytetarëve apo publikut që na ndjek sot. Mirë, do të ndjekim insertin e radhës, do të shohim në analizën e saj vjetore Gjykata e Tiranës se sa raste ka trajtuar gjithsej, fluksin e jashtëzakonshëm të trajtimit edhe të rasteve më banale, do t'i shohim e do të kthehemi për të pyetur se kush i udhëheq tek e fundit avokatët apo ndërmjetësit, të cilët kanë krijuar tashmë edhe një dhomë të përbashkët. Shohim insertin dhe kthehemi. Gjykata e lartë në analizën e punës për vitin 2013 publikoi se gjatë vitit të shkuar janë shqyrtuar gjithsej 5583 çështje gjyqësore të llojeve të ndryshme. Nga këto çështje, 3741 kanë qenë çështje civile, 721 prej tyre janë shqyrtuar në seanca gjyqësore dhe 3020 në dhoma këshillimi. Gjithashtu kanë qenë edhe 1842 çështje penale, 358 prej tyre janë shqyrtuar në seanca gjyqësore dhe 1484 në dhomë këshillimi. Në analizën e punës vjetore, anëtarët e Gjykatës së Lartë janë shprehur se numri i madh i çështjeve të grumbulluara ndër vite mbetet një problem shqetësues për veprimtarinë e gjykatës, i cili ndikon drejt për drejt në ecurinë e administrimit të shpejtë dhe efektiv të drejtësisë. Ndërsa Gjykata e Apelit në analizën e vitit 2013 rezulton se ka përballuar një numër më të madh çështjesh të regjistruara dhe të gjykuara në këto vitet e fundit. Numri i çështjeve ka ardhur duke u rritur krahasuar me vitin 2012. Ka një rënje të lehtë të numrit të çështjeve civile të themelit, si dhe çështjeve penale të themelit, ndërkohë që vihet re një rritje e çështjeve administrative dhe ankimeve kundër vendimeve të ndërmjetme, siç janë ato për sigurimin e padisë, pezullime e rivendosje në afat. Gjatë 2013-s në këtë gjykatë kanë përfunduar me vendim përfundimtar, gjithsej 6066 çështje. Konkretisht janë gjykuar 2724 çështje civile themeli, nga 3018 krahasuar me vitin 2012. 1201 çështje penale, nga 1345 në vitin 2012, 160 çështje administrative, nga 110 në vitin 2012, 812 çështje me objekt sigurie padije rivendosje në afat, nga 673 që ishin në vitin 2012, 250 çështje dhënie fuqi vendimeve të gjykatave të huaja, nga 192 në vitin 2012, 902 çështje për vlerësimin e masave të sigurimit, nga 538 në vitin 2012, 4 çështje penale ushtarake nga 19 që ishin në 2012. Gjykata e shkallës së parë për vitin 2013 ka trajtuar 19650 padi civile dhe 2267 çështje penale. Po pra 2724 çështje civile, themele, krahasuar kjo me vitin 2012. Shifër e lartë, zonja Gërçani? Pothuajse e lartë për mendimin tim. E përballueshme për gjykata? Varet nga mënyra e shpërndarjes, por normalisht duke parë fluksin që kanë gjykatat dhe mënyrën se si po ecin zgjidhjet e çështjeve, është e ngadalësuar. Është shifër e madhe për të përballuar për mendimin tim gjithmonë privat.
Për këtë, Ndërsa si ndërmjetësues mund të kishte zgjidhje që këto çështje civile të themelit, që janë çështje që mund të zgjidheshin fare mirë nëpërmjet një ndërmjetësuesi. Janë çështje të lehta e keni Janë çështje të lehta, janë çështje të lehta. që i Janë parashikon çështje që ligji- parashikon ligji që të zgjidhen nga një ndërmjetësues. Dhe ligji parashikon që gjykatësi t'u japi këtë lloj opsioni që në momentin e parë të mbërritjes në dyert e gjykatës. Nëse nuk janë të njoftuar apo të njohur që ekziston dhe një zgjidhje tjetër, një hapësirë zgjidhjesh akoma më komode. Që do të thotë, këto nuk do të humbisnin minimumi një vit e gjysmë në dyert e gjykatave, po marrim një kohë, një time të shkurtër, por do të kishin një zgjidhje ditore apo të përcaktuar nga dy palët për ta zgjidhur këtë çështje që maksimumi do të shkonte në një muaj, le të themi, apo siç do ta përcaktonin ata vetë, duke nisur nga ditë deri në një hapësirë mujore apo diçka më tepër. duhet 19.650 paditë civile të shqyrtuara nga gjykata e shkallës së lartë gjatë 2013-s. Po janë me të vërtetë është një numër shumë i madh, shumë i frikshëm. Unë asem, do të thënë, në zyrën time ka shumë çështje të cilat civile, do të thënë, që janë në numër shumë të madh, mund të veçoj çështjet familjare ose zgjidhjet e martesës, që në këtë periudhë që ne e lam, pra vitin 2013, ka pasur shumë zgjidhje martese. Pra vetëm I keni ndarë. I kemi ndarë. Ideja është që një proces ndërmjetësimi nuk ndihmon vetëm palët, po ndihmon dhe gjyqtarin. Dhe ndoshta këtu është momenti qoftë dhe për të bërë një apel që edhe vetë gjyqtarët me iniciativën e tyre në seancën e parë që është seanca para përgatitore apo si quhet ndryshe seanca e pajtimit, t'i ftojnë palët që t'i zgjidhin çështjet e tyre me ndërmjetësim. Një proces I cili nuk ndihmon vetëm palët, por ndihmon dhe gjyqtarët, ndihmon dhe gjykatën, ndihmon dhe gjyqtarët. Gjithmonë në tryezat që kemi pasur me përfaqësues, me gjyqtar, me përfaqësues të gjykatave apo dhe me përfaqësues Ministrisë Drejtësisë, kemi kërkuar që brenda vlerësimit që I bëhet çdo vit gjyqtarëve, të vendoset një kolon ku t'i jepet pikë dhe të stimulojnë ata gjyqtarë të cilët I dërgojnë çështjet e tyre për t'i zgjidhur me ndërmjetësim. Pra, qoftë në vlerësimin që bëhet nga Ministria e Drejtësisë, ashtu edhe në vlerësimin që bëhet nga Këshilli I Lartë I Drejtësisë. Ky është një stimul I cili ndihmon të dy palët. Që do thotë, vullneti për zgjidhur çështjet me ndërmjetësim nuk varet vetëm nga pala, nuk varet vetëm nga ndërmjetësi, por është çdo gjyqtar I cili mund të luajë një rol aktiv në këtë pikë. Mundohet të shtoja. Ka kush vareni ju? Keni një mbi kokë apo jeni Ne jemi një profesion I lirë, ashtu si ç'është edhe profesioni I avokatit, profesioni I noterit dhe shumë profesione të tjerë, ashtu funksionon edhe profesioni I ndërmjetësit. Por unë doja të shtoja në lidhje me shpërndarjen që gjykatat mund të bëjnë në lidhje me çështjet që përmendi pak më parë kolegja. Kjo shpërndarje do t'i vinë në ndihmë edhe atyre për të zgjidhur sa më pak çështje dhe ato çështje t'i zgjidhin sa më në mënyrë profesionale dhe t'japin zgjidhje palëve të cilët shkojnë që t'i zgjidhin këto mosmarrëveshje pranë dyerve të gjykatës. Pra, vendimet të cilat ata do të japin, do të jenë vendime shumë mirë cilësore dhe shumë të vlefshme për palët të cilët. Kush ka atë korrupsionit ashtu quajtur në dyert e gjykatës, duke hequr çështjet më pak të zhurmshme apo më pak çështjet e lehta në thonjza, atëherë është ajo që thotë Albani, I le hapësirë gjykatësve të marrin vendime për një afat akoma më të shkurtër, vendime më të sakta, më të drejta, të kenë kohën të dëgjojnë 2 apo më shumë palët që kanë në çështje, sepse ndërmjetësuesi ka hequr barrën e çështjeve të vogla që zën hapësirë kohore, duan shumë kohë që të arrish marrëveshjen midis dy palëve, sepse nuk duhet bëhesh verdikti I tyre, po duhet jesh bashkëudhëtar deri në zgjidhjen e këtij konflikti. Gjykata nuk e ka kohën, për fat të keq dhe është lloji I tillë I profesionit apo është lloji I institucionit që nuk e ka kohën që të merret në këtë mënyrë të japi një zgjidhje të përbashkët për të dy palët. Është ajo që tham në fillim, do jetë palë asnjëse, do japi një vendim në favor të njërit. Ndërmjetësimi I sjell në bazën e paralelizmit të dy palëve dhe të kenë një zgjidhje të përbashkët, që është shumë e mirë kuptuar nga të dyja palët, një zgjidhje e bindshme. Në këtë rast, ndërmjetësuesi ka bërë, le të themi, 70% të atyre rasteve, do t'i kishin kaluar ndërmjetësuesve, do kishin lehtësuar barrën apo ato zhurmën para dyerve të gjykatave. Dhomën ndërkombëtare të ndërmjetësve, e kujt ishte ideja për ta
për ta krijuar. Është krijuar me Për shkruar me ligjit. Por ka pasur një feedback. Kurse e keni pasur me shumë qejf. Sa arrit kuptoj. Është një mbledhje vullnetesh që i detyron ligji gjithë ndërmjetësit që të kenë një dhomë kombëtare të ndërmjetësve. Siç e kanë dhoma avokatëve. Siç e ka dhoma avokatëve. Ndërsa në këtë rast sa i përket çështjes që parashtruat pak më parë, është në fakt diskutuar shpesh herë edhe ndërmjet ne ndërmjetësish dhe është zgjidhja dhe e këtij problemi që gjithë ato çështje mos të shkojnë në gjykatë, mjafton vetëm një amendim i disa dispozitave ligjore që të bëjnë të mundur një gjë të tillë. Çfarë ndodh? Deri tani ligji për ndërmjetësimin detyron gjykatën që çdo çështje e cila bëhet çështje gjyqësore dhe vlera e të cilës e cila përmban një vlerë detyrimi deri në 500.000 lekë të reja, gjykata detyrohet ta çojë këtë çështje tek ndërmjetësi. Pra detyrohet i ftoj njerëzit të shkojnë dhe të përballen me ndërmjetësin. Ndërsa për çështjet e tjera që kanë një vlerë detyrimi mbi këtë vlerë, pra mbi 500.000 lekë, gjykata nuk është e detyruar që ti drejtojë tek ndërmjetësi. Në qoftë se do të bëjë një amendim i ligjit dhe në qoftë i ligjit për ndërmjetësimin apo qoftë një amendim i kodit procedurës civile, por që do të ishte shumë herë më e vështirë sepse kërkon një shumicë të cilësuar në parlament, por në ligjin e ndërmjetësimit që vlera e konfliktit apo e detyrimit në një mosmarrveshje e cila mund të zgjidhet me ndërmjetësim, mos të jetë përcaktuar me një maksimum deri në 500.000 lekë të reja, por të jetë pa kufi dhe të jetë çdo vlerë, çdo mosmarrveshje e cila ka një vlerë detyrimi ndërmjet palëve, të shkojë dhe të drejtohet drejt tek ndërmjetësi përpara se të shkojë në gjykatë. Në këtë mënyrë këto civilet e themelit janë gjitha pa ditë detyrimi, pra që kanë palët ndërmjet njëri tjetrit, mund të kalojnë fillimisht tek ndërmjetësi dhe pastaj në gjykatë. Në vendet perëndimore, një pjesë shumë e madhe e konflikteve zgjidhen me ndërmjetësim edhe për shkak të efekteve të kostove që ka zgjidhja me ndërmjetësim, por edhe për shkak të detyrimit ligjor. Për shembull, në vend skandinave diku te 80 deri në 83% e çështjeve zgjidhen me ndërmjetësim, nuk shkojnë fare në gjykatë. Çfarë do të ndodhte, çfarë shpenzimesh do të hiqeshin nga taksa paguesit në qoftë se një sasi e tillë çështjesh do të zgjidheshin nga ndërmjetësit. Përveç shpenzimeve që kanë vetë palët në konflikt, do të kishte edhe shpenzime të reduktuara, të cilat paguhen nga vetë në taksa paguesit, pra sepse gjykata është pjesë e buxhetit. Mirë, po halli im është se si do të bëni ju nëse njëra palë është e interesuar për ndërmjetësim, mirë po ka kundërshtim nga pala tjetër, se pala tjetër do të jetë superiore tek e fundit edhe për të vendosur rregullat e lojës. Ndërmjetësi nuk mund të detyrojë palët që të arrijnë në marrëveshje. Prandaj quhet marrëveshje ndërmjetësimi dhe nuk është vendim i ndërmjetësit. Në qoftë se, domethënë, pra ju u lind detyra për ta informuar e për t'i thënë çfarë përfiton, për ta njoftuar dhe informuar. Dhe të arrijnë të gjejnë pikët e përbashkëta që ata kanë ndërmjet njëri tjetrit. Specifik në vëmendje, pak më parë u thatë që gjykata e dërgon te ju për ta bërë çështjen. Në qoftë se drejtohet në gjykatë. Drejtohet në gjykatë kur e shikon diçka. Dhe tani problemi është duhet të ne duam që të sjellim pjesën e jetës që thotë, po në qoftë se ato nuk pranojnë të vinë, një palë, tjetra palë nuk vjen. Gjykata ju asolli ju këtë çështje. Çfarë do ndodhë? Do të themi edhe një herë gjykatës? Më një herë ndërmjetësi merr vendim që kjo çështje të shkojë në rikthehet për gjykim. Ne nuk vendosim jashtë ose mbi vullnetin e palëve. Pra, do thot vullneti i palëve është ai që është superior në këtë marrëdhënie. Pra, ndërmjetësi bën punën e tij deri në atë pikë sa që arrin të konstatojë ose gjykon apo vlerëson se pala tjetër do ta zgjidhë çështjen me ndërmjetësim apo jo. Ka pasur raste, në ato raste të cilat nuk kanë qenë suksesshme në zgjidhjet e mia si ndërmjetëse, sigurisht është normale për shkak të shumë elementeve që ne kemi diskutuar. Kemi pas dhënë të cilat nuk kemi realizuar. Po, domethënë, pra le të themi palët kanë konkretisht, sepse nuk kam ndërmend të lutem çdo ditë pjesë e punës ajo. I kam ftuar palët, pra palët kanë ardhur në procesin e ndërmjetësimit, kanë ardhur të dyja palët dhe gjatë kohës që ti synon që të realizosh zgjidhjen, konstaton se njëra palë vazhdon të këmbgul fuqishëm ose shfaq atë vullnetin ose thjesht ka ardhur si për të përmbushur një lloj detyrimi, por jo për të zgjidhur çështjen me ndërmjetësim. Atëherë në këtë rast kjo i kthehet gjykatës. Dhe nëse çështja nuk na ka ardhur nga gjykata, po ka ardhur thjesht mbi bazën e vullnetit të palëve, ajo që ne duhet dhe synojmë që le të themi
ta kërkojmë fuqishëm sot është që palët vinë me vullnetin e tyre të lirë drejt për drejt tek ndërmjetësi pa shkuar më parë në gjykat, atëherë në këtë raste konstatojmë që nuk ka një marrëveshje ndërmjetësimi dhe sigurisht që kjo njoftohet të dyja palëve. Dhe pikërisht detyra jonë mbaron këtu. Askush nuk më duhet më pas që të ngatroj procesin rolin e ndërmjetësit me rolin e avokatit, po për të njëjtën çështje sepse është një konflikt hapur dhe pasi kush ju udhëheq juve sot? Pasi ka një Zonja Kërçini. Ligji, në bazë të ligji, kush na udhëheq si ligj, jo s'pa problem. Ligji apo udhëheqje në cilin sens? Ne jemi profesioni pavarur. Secili nga ne ka udhëheqje zyrën ku punon dhe pjesën e akmarrëveshjeve të cilat duhet përfundoj. Me cilat mban përgjegjësi. Me cilat mban përgjegjësi, qoftë morale, qoftë ligjore. Mi pra, Ne kemi si një dhomë kombëtare, Ka një dhomë kombëtare Dhoma kombëtare ekziston. Po pra, dikush duhet jetë lideri juaj apo jo? Është udhëheqës, është thjesht mbajtës si informacionit, doma dokumentacioni, i një superlative, i një rregulli që secili nga ne të ketë një hapësirë që të thirrë dhe të dëgjojë mbi ndryshimet e mundshme apo mbi opsionet rreth këtij profesioni, është si thua pjesa jo thjesht udhëheqëse, po pjesa lidhse administrative midis nesh, sepse asnjëri nga ne nuk ka kohën e tij të lirë, por që lihet një person apo disa persona të ndryshëm që udhëheqin këtë, le të themi, ent publik, sepse ne jemi ent publik realisht. E qartë. Ne domethënë funksionojmë të gjithë jemi domethënë të barabartë. Kemi shumë pak minuta në dispozicion, kështu që unë ju lutem që të thoni gjërat më të rëndësishme. Nuk kemi ende. Alban, po. Ajo çka dua të shtoj unë është që ne të gjithë domethënë duhet që ta përhapim ose të informojmë publikun, qytetarët në lidhje me këtë profesion, i cili është një profesion siç e përmendën gjatë këtij emisioni që do ju vinë në ndihmë atyre për zgjidhjen e konflikteve dhe mosmarrëveshjeve. Unë ende jam skeptike, sinqerisht. Jo vetëm ju. Unë shpresoj që ju mos të keni probleme që t'i drejtojni një zyrë. Vini një person skeptik si unë. Vini të drejtoni. Unë kam pas shumë fjalë mesazhe nga ndërmjetësuesit, të cilët kërkojnë bëhen dhe pjesë të instituti, po njëkohësisht të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Unë duke ju dërguar raste ju dhe ju duke dërguar raste tek unë, të bashkëpunojmë, të shërbejmë këtij vendi, të shërbejmë të gjithë atyre familjet. Ky është mesazhi im, që të punojmë gjithë bashkë. Sa më shumë të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, sa më pak mirë është për të gjithë. Po duhet talent, Alban, duhet talent. Duhet ai grindi që ta kalosh, ta superosh. Po atëherë, pse ishte ajo fjala që janë tërhequr mbi 50 apo 60 veta, se nuk e kanë. E bën ai që e bën ndërmjetësimin. Është hapësirë. Unë kam 26 vajza. Unë do të kisha shumë dëshirë që sot të dëgjoja në emision në fakt ndonjë rast të arritur nga ana juaj. Arrin të futën në familjen e dëmtuar. Po tentoni të komunikoni me një person, por me sa duket regjia nuk arrin dot të lidhet me personin në fjalë. Gjithsesi ndoshta do mundohemi që sjellim raste, sepse secili nga ne ka raste rastet e tilla. tilla. Arrin ta kuptojmë edhe një herë të lutem. rolin e ndërmjetësit të nxjerr palët në televizion, sepse parashikohet në mënyrë eksplicite që është konfidenciale. Po nëse palët janë të Po, një audiencë super. Të mos ngatrojmë pak ato gjyqtarët e paqes që janë në Itali për shembull, janë kanale të përmbyllura, që kanë kohë që janë përmbyllur, që nuk kanë precedencë për të rihapur apo për hapje konflikti, që janë një pjesë e mirë e këtyre rasteve. Në momentin e dytë apo një emision të dytë nëse u do ta shikoni me interes dhe për publikun dhe për ne do ishte shumë e mirëpritur, e kemi të nevojshme që të publikojmë sa më shumë këtë profesion, me kënaqësinë më të madhe do ju vënë në dispozicion çështje të ndryshme të zgjidhura nga gjykatat në periudhën e viteve. Qoftë ajo që është mbështetur nga projektet e Just USAID-it, sepse le të themi fal tyre, fal asaj mbështetje, arriti deri këtu që jemi po flasim dhe ky përveç ligjit, domethënë u krijuam dhe jemi si profesion. Atëherë janë 3 gjykata që kanë e Korçës, e Durrësit dhe Gjirokastrës që kanë pasur mbështetje absolute nga ky projekt. Dhe këto gjykata kanë raste nga më të ndryshmet. Raste që në pjesën më të madhe të tyre kanë arritur në një akt marrëveshje, le të themi, unë do përdor fjalën fantastike, sepse kur ti shikon raste civile apo dhe raste të vogla penale, le të themi, që është arritur një zgjidhje jo në formën e pajtimit, por në formën e drejtimit, që ti ke mbyllur këtë çështje dhe nuk është rihapur për vite me radhë, do të thotë që ke arritur një akt marrëveshje të përsosur. Ke arritur që të vesh 2 palë në balancat e njëri tjetrit. Kur ti shikon ndarjen e një prone, që deri për vite me radhë, për 17 vite me radhë, ka marrë kohë, financë, ka pasur raste dhe jetë njerëzish,
ti Mo një Lilla, që ndërmjetës, po. konsiderohen It's sot a por win. fundës të dhjetra Ti ke vrasjeve. arritur të zgjidhësh. Moment të vrarjen e parë kanë ekzekutuar thjesht për çështje prone. Unë mendoj që pjesa më e Ka madhe dhe gjëra të çështjeve veçanta kanë të qenë, më vogla. fal. Pjesa më e madhe çështjeve kanë qenë të suksesshme, të them të drejtën, paktën në marrëveshjet e mia. Ka pasur raste sepse palët Të suksesshme sepse jeni në fillim apo të suksesshme sepse kanë qenë të suksesshme sepse nuk ka pasur forta. probleme. Ideja Janë është të ndryshme, pra Rita. marrëveshja është respektuar deri në fund. Palët kanë respektuar drejtat e detyrimet e tyre. Ky është thelbi, ky është qëllimi kryesor. Çfarë do të thotë? Do të thotë sepse palët kanë kontaktet tona dhe mua më ka rastisur shumë në një zgjidhje martese, i zgjidha palët dhe për një vit më kanë marrë palët në telefon, edhe pse ishte zgjidhur, ju kalua gjyqtarit e tjerë, më kanë marrë palët në telefon. Përse? Më kanë marrë thjesht për të diskutuar dhe për debatuar për çështje që ishin me marrëveshjen. Unë kam kontaktuar sërish me palët pa në shkruar një marrëveshje të re, thjesht bëja rolin, po, i ulja i bisedo për të Orientoheshëm biseduar. mos bëni ndonjë gabim, mos shkelni ndonjë gjë që Dhe nuk nuk është tendesh në në interesat e nuk ka tjetrit. pasur rikthim. It's a win-win situation, thot amerikani. Është një situatë ku fitojnë të dyja palët. Tani në rastin e marrëveshjes së ndërmjetësimit, palët nuk i kanë interes që ta prishin atë marrëveshje asnjëherë, sepse çfarë ndodh? Në qoftë se një mosmarrëveshje civile arrihet që të zgjidhet me një marrëveshje ndërmjetësimi, nuk është domosdoshmërisht ajo zgjidhje që do të jepte gjykata me anë të ligjit. Në këtë rast, prandaj themi është win-win situation. Qofse gjykata do të thoshte që pronësia e këtij apartamenti i përket gruas ose i përket burrit, me marrëveshje ndërmjet burrit dhe gruas, pas ndarjes së tyre, ata mund ta vendosin në emër të dyve. Nuk i ndalon asnjë gjë që ta vendosin këtë pasuri në emër të dy personave. Nuk i ndalon asnjë gjë, mjafton të jetë vullneti i lirë i tyre. Lutem, mbaj një mend në kohën e dikushme, po, në një seancë ndarje të një çifti, u arrit që të ndahet ajo shtëpi për gjysmë. Në mes, njëri gjysmën e shtëpisë, burri dhe gruaja në gjysmën e seancë të shtëpisë. pajtimit në marrëveshje. Me marrëveshje ishte ajo me gjykat. Jo, në flas bëhet fjalë në kohën e Enver Hoxhës. Po. Edhe fati i keq i kësaj pjese që duhet parë dhe rrezikshmëri. Ka qenë përpara. Edhe arriti deri atje sa që burri e ekzekutoi. Jo, shtëpia ishte shtëpi private dhe ishin të dy me një shtëpi. Me kupton, jo, nuk e di tash. U arrit një marrëveshje të zotëria dhe nuk ishte me pasojë. Ishte me pasojë. Pra ne edhe kjo do llogaritur deri diku që çdo zgjidhje duke llogaritur dhe pasojën më vonë. Që mund thuash gjysma e shtëpisë është e jotja, gjysma e shtëpisë është e atij. Palët mund të bien në marrëveshje dhe pas marrëveshjes ata mund të ketë konflikte, ne nuk mbajmë përgjegjësi. Atëherë, nuk kemi më kohë në dispozicion. Unë do doja shumë me që personi që ti ke arritur ti zgjidhësh konfliktin, të ka kthyer më në fund përgjigje nëpërmjet iPhone-it tënd, që mund ta marrim në telefon, por jemi në minutat e fundit, është pothuajse e pamundur. Kështu që unë kam përshtypjen se ndoshta në një herë tjetër do duhet të kemi palët edhe në studio për të parë realisht se si ndodh, por mos folur vetëm në parim. Ju falenderoj shumë që ishim bashkë për të diskutuar një çështje e cila ndoshta është në hapat e parë, edhe për ju që e keni nisur tashmë këtë profesion, do ta shohim nëse do të ecë ashtu siç po ndodh edhe në shumë vende të tjera të zhvilluara për sa i përket çështjeve të drejtësisë. Jemi të gatshëm sa herë, domethënë të jetë e nevojshme për të sqaruar, domethënë mbi këtë profesion të mrekullueshëm në fakt, sepse është dhe një profesion i cili të jep shumë dëshirë për ta ushtruar, por është dhe një profesion që jep një zgjidhje shumë të dëshirueshme për të gjithë. Për shembull, thamë është një profesion shumë fistik. Shumë fistik. Okej, faleminderit, do të ndajemi këtu së bashku, do të shihemi sigurisht nesër në emisionin Urbanika me të tjera çështje që do të kemi mundësi të trajtojmë nesër. Mirupafshim. Thank you.